Kur kthejmë sytë nga zona e bregut, mendja dhe zemra përjetojnë emocionet të forta. Polifonia, ky guri arti i trashëgimisë sonë kulturore, cilësuar pasuri e njerëzimit, na shpërfaq edhe imazhin e Nestor Mukos, një meteor që la pas një trashëgimi të rrallë, të skalitur kryesisht në këngën shumë zërshe. Edhe pse jetoi fare pak, gjithë veprimtaria e tij u vu në funksion të frymës artistike e kulturore. Ato pak dëshmi që ka mbetur deri në ditët tona rrëfen jetën dhe aktivitetin e këtij feniksi të kulturës sonë kombëtare. Disa regjistrime, fare pak imazhe, një revist, një katalog dhe një libër. E natyrisht, edhe pjesës arrëfimesh, diku të vërteta, diku të mbajtura peng nga misteri e diku të hiperbolizuara. Neco Muko u lind në Himar në 21 tetor 1899 dhe ndroi jetë në moshën 35 vjeçare në 12 dhjetor 1934. Ishte fëmija i 5 i familjes së Kristo Mukos. Origjina e trungut të tij familjar zbret thellë në shekuj, duke dëshmuar autoktoninë shqiptare. Mbiemri par i familjes së tij është Varfi, ndërsa në ndarjen mes vëllezërve Dega e Dimitrit mori si mbiemër Muko, shkurtimin e emrit të tij. Dimitri ishte babai i Koços, gjyshi i Kristos dhe stërgjyshi i Nestor Mukos. Studime sistematike të Himariotit bën që ai brenda vitit të jepte provimet e dy klasave bashk dhe menjëherë të pajise me një dëshmi si ndihmës mjeshtër trenist. Në vitin 1916 u kthye në Himar dhe punoi si sekretar në zyrën e nën prefekturës, ku vazhdoi deri në 1919. Në vitin 1923 u diplomua si mekanik ajustator i mesëm. Pas diplomimit u kthye në vendlindje, ku u bë frymëzuesi i grupit të djalërisë bregdetare Vetëtima. Pjesë të organizimit, Muko zgjodhi mësuesin Jani Milo, të riun Panajot Papingji dhe robaqepsin Koço Çakalli. Mësuesi veteran Janko Pali, moshatar dhe mik i artistit, na thot se një kohë të shkurtër, Neco Muko mori detyrën e sekretarit të shoqërisë Bashkimi në degën e vet të Himarës. Bashkimi, kjo shoqëri e të rinjve përparimtar shqiptar, ishte themeluar nga Avni Rustemi dhe pas vrasjes së tij u drejtua nga Zai Fundo. Këto vite ai krijoi këngën më 28 nëntor, një këngë himn kushtuar Ismail Qemalit dhe shpalljes së pavarësisë, e cila u regjistrua rreth një dekadë më vonë në Paris. Në 1924, për arsye ekonomike emigroi në Francë. Në Parisin e zhurmshëm, ndiqte me interes gjithë shfaqjet që kishte mundësi, ndërsa në darkë hidhte në letër krijimet që endeshin mes mallit për vendlindjen, për bregdetin, për shoqërinë e familjen dhe me stisit plot fines të humorit e sarkazmës. Pas dy vitesh në Paris, Nestor Muko ju drejtua Sëndetjenit, ku si qindra moshatar të tij shqiptare të huaj punoi në minierat e Qymyrburit. Pa kaluar shumë kohë këtu, u kthye në Shqipëri. Qëndroi në Sarandë, ku kërkoi të ketë pranë shokun e tij, Koço Çakalli, dhe të nipin Pano Kokaveshin. Grupi të tyre ju bashkua edhe sarandjoti Andrea Bala e studenti Anastas Harito. Së bashku me ta, Muko ngriti grupin koral, i cili më tutje do të prezantohej si shoqëria Miq të Dëfrimit me emrin Pif Paf. Atmosfera e Sarandës asaj kohe ka mbetur e përshkruar në një kronik të gazetës Shqipëria e Re, që botohej në Konstancë të Rumanisë. Hymë edhe në Sarandën që kishim parë dhe disa vjet më parë. Sot nuk shohim atë televizje, atë gjallëri, atë gaz. Pesimizma ka zvendësuar optimizmin e 2-3 vjetëve më parë. Kriza ka paralizuar të qytet. Disa fabrika të vogla, dogana, ka bërë që banorët të gjithë shihen në rrugëve si të fjetur. Vetëm banka kombëtare me godinën e saj madhështore ndodhet në një lëvizje pak a shumë të çuar. Nga gjithë Shqipëria e Jugës, këtu ishin mbledhur shumë stanar. Këta janë shumë të dëshpëruar që nuk gjejnë më klient për prodhimet e tyre. Këti vendi i ka shkaktuar varfëri dhe kriza Amerikës, në të cilën kanë mërguar mjaft vendës.
Këtë realitet, Muko u përpoq ta ndryshoj. Me ndihmën dhe përkrahjen e Hiqmet Roshit, aso kohë drejtori i konviktit shtetëror Çamëria, ai u punësua si kujdestar dhe mësues. Arriti të organizojë të rinjt në shfaqje dhe interpretime artistike si karnavalet. Saranda po përjetonte një realitet tjetër, duke u gjallëruar jeta e saj kulturore artistike. Ishin nga të parat shfaqje artistike, një qytet që numëronte afro 4300 banor. Ndër ata që u angazhuan me grupin artistik të formosuar nga Necho Muko në konviktin Çamëria, ishte edhe Teme Seiko, që më tutje u emurua komandanti flotës detare shqiptare, si edhe Alex Verli, ish ministri i financave të Shqipërisë. Në vitin 1927 dhe 1928, Nestor Muko shkroi mjaft. Krimet i vuri në skenë me antarët e shoqërisë artistike. Organizoi pjesët në disa revista teatrore, ndër të cilat njohim Marrëzia e Përgjithshme, Orca Forca, Tirana Qesh, Saranda Qesh. Programi i tyre përmbante këngë satirike, popullore dhe skeçe. Për tek këtij angazhimi, grupi realizoi ngjitjen në skenë të komedive të ndryshme, të shkruara dhe të përshtatura në Shqip nga Nestor Muko. Sipas të dhënave që u ruajtën nga miku i tij, Janko Pali, dim që Muko është përkthyes dhe aranxhues i një operete shkollore me titull Zonja Shërbëtoria, ngjarjet e së cilës Muko i adaptoi në Sarandën e dekadës së dytë të shekullit të 20. Gjatë kësaj kohe, ai përgatiste edhe suplementin Pif Paf, që është përndahej bashkë me gazetën Demokratia të Gjirokastrës. Për të kuptuar një prej shfaqeve, gjejmë këtë përjetim në gazetën Demokratia. Në 28 e 29 të maj që shkoi, u shfaq në Sarandë nga nxënësit e shkollës Kriza Çpik Marifete, një operete e madhe me 3 akte, me 25 këngë të bukura, me balet, danse dhe një kor cinganësh. Thema e operetës është kriza e sotme që mbretëron në botën e tërë. Populli i Sarandës, midis të cilit ndodheshin dhe shumë të huaj, mbeti tepër i kënaqur. Ato dy netë do të jenë të paharruarshme. Nga aktorët ushquan nxënësja Liria Bega, protagoniste, si Violete, si në prozë dhe në këngë, në balet dhe në valle. Kristo Gadi, protagonist rol melankolik, si Diogen. Teme Seiko, komik i paimitueshëm, si Doko. Kalem Xhaferi, si Barba Josif e si Kurveleshas. Sofia Shkurti, si Klara. Alex Verli, si Pipi. Ramo Mujo, në rolin e Shurdit, si Petrit. Lambi Godroli, si Komiser. Ariete Lefteri, si Mile Lili, vullnetare. Pilo Kanaci, si Mr. George. Në gjithashtu, edhe të tjerët u mbajtën mirë në rolet e tyre. Këngët shoqëroheshin mjaft mirë nga mandolinat e konviktit, baleti Daullja e Cinganavet dhe lëvizjet shumë të pëlqyera. Serenata e Kënduare nga Violeta, Liria Bega dhe Charlestoni i Arietes Lefteri me Pilo Kanaçin mjaft të goditura. Teksti operetës, si dhe një pjesë e muzikës, i detyrohen zotit Necho Muko, i cili kishte marrë përsipër përveç këtyre edhe organizimin e baleteve, danseve, lëvizjeve, orkestrave. Me një fjalë, opereta pati sukses të plot dhe do të mbetet historike për Sarandën. Me që krijimet dhe interpretimet e Nechos u mirëpritën kudo, u mendua që një pjesë e tyre të hidheshin në disje. Me financimin e shokut dhe bashkëpunëtorit të tij, Andrea Bala, e njëkohësisht me mbështetje financiare nga Koço Harito, babai Anastas Haritos, antari të shoqërisë artistike, grupi kreu udhëtimin e parë në Paris në mesin e vitit 1929, ku regjistroi 12 disje në kompaninë diskografike Pathé. Interpretuesit e këtyre regjistrimeve, përveç Nestor Mukos, ishin Mitro Rumbo, Tula Paleologu, Pano Kokaveshi dhe Koço Çakalli. Grupi u kthye në Shqipëri në fillim të shtatorit 1929 e pas tyre mbërriti kontingjenti i parë me disje që u shpërndan shpejt nga Saranda e deri në Vlorë, Delvin, Gjirokastër, Korçë, Përmet, Kolcyr e të tjerë. Regjistrimet e vitit 1929 në tabelat e emetuara mbi disje mbajnë shëdimin Pif Paf Sarandë. Shfaqet që pasuan aktivitetin e grupit në Sarandë motivuan Neçon për regjistrime të reja dhe më të plota. Tregtari Vasil Papa i siguroi grupit ardhurat financiare për këto regjistrime. Të organizuar, u nisën drejt Parisit. Grupit të Necho Mukos me Pano Kokaveshin e Koço Çakallin ju ribashkohet artistja Tula Paleologu dhe Andrea Bala.
Ndërkohë, kishin bërritur në Paris Tefta Tashko, Lambi Turtulli dhe Klea Jorga, duke ju përgjigjur ftesës që Neço Muko ju dërgoi atyre. Këtë herë grupi regjistroi 21 disje të tjera, tashmë të emetuara nën siglën Nestor Muko, Shqipëri. Në regjistrimet e vitit 1929, disku i parë me numër 44001 mban interpretimin e himnit të flamurit. Ky është një nga tre regjistrimet më të hershme të himnit. Gjithë regjistrimet e kryera në Paris u aktivizuan disa artistë, si popullor, ashtu edhe klasik. Ndërta ishte Koço Çakalli, lindur në Himar në vitin 1901, ku përfundoi shkollën fillore. Në Sarand, mësoi zanatin e robaqepsit nga Kristoja, babai i Neço Mukos. Krahas zanatit, Koço u ushtrua në disa vegla muzikore, me të cilat shoqëronte këngët që interpretonte në raste festash. Grupit ju bashkua edhe tenori dramatik Lambi Turtulli, që është një emër i shquar mes klasikëve tan muzikor, një zë potent, jo vetëm i skenave shqiptare, por më gjerë, në Europë e deri në Amerikë. Lindur në Korçë, në vitin 1907, mësimet e para i mori në mësojntoren Shqipe të Vashave, ku aso kohe ishte e çelur një klasë për djemt në ndrejtimin e misionarëve amerikan Phineas dhe Violet Kennedy. Më pas, vijoi studimet në Rumani dhe në Itali, ku përfundoi konservatorin e Milanos. Aristula Paleologu ishte me origjinë të hershme shqiptare. Ajo u lind në Athinë dhe për disa vite ishte pjesë e teatrit mbretëror të Athinës si balerin. Në shtypin ton, Paleologu përmendet si bashkëpunëtore dhe bashkinterpretuese në balet klasik me të madhen Mona Paiva. Paleologu prezantohej si artiste e famshme valles klasike. Klea Jorga është një tjetër pjesëmarrëse në regjistrimet e grupit të Neço Mukos, me origjinë rumune. Klea Jorga ishte mbesë Nikola Jorgës, një personaliteti të shquar të jetës politike në Rumani. Jorga, ky albanolog i madh, kalon gjurmë hulumtimin e historishkrimit të gjuhës son, pasi në vitin 1915 zbuloi dokumentin më të hershëm të Shqipes, atë që njihet si formula e pagëzimit e Pal Angelit e vitit 1462. Në regjistrimet e vitit 1929 mori pjesë edhe Dhimitër Rurumbo, ekonomisti këngëtar dhe patrioti antifashist Mitro Rumbo ishte një personazh emblematik në regjistrimet e grupit të Neço Mukos në emetimet e disjeve të para. Ai, baritoni, me shumë eksperiencë artistike, u lind në fshatin Stegopull të Lungjërisë. Përfundoi studimet e larta duke u diplomuar si ekonomist. I dënuar si antifashist, Rumbo nuk ju nda këngës edhe kur po internohej në Itali në vitin 1940.
Në regjistrimet e vitit 1930, mori pjesë edhe artistja e shquar Tefta Tashko Koço. Si që e parashikoi Muko, ajo vërtet u kthye në një yll të Shqipërisë, me talentin dhe trashëgiminë e saj emblematike. Korçarja e bukur, e dëshpëruara, Tirana, Saranda, janë disa nga këngët që ajo regjistroi me grupin në Parisin e vitit 1930. Pano Kokaveshi, lindur në Himar, ishte interpretues i rralli polifonis. Nip dhe bashkëpunëtorin Gushti Neços, ai mori pjesë në regjistrimet e 90 viteve më parë në Paris. Andrea Balla, i lindur në Sarand, ishte një nga shtyllat e forta ku mbështet zhvillimi i aktiviteteve kulturore të atij qyteti. Financues i regjistrimeve të vitit 1929, Balla interpretoi edhe vetë në shumë regjistrime. Prezantimi i tij në Parisin e vitit 1930 ishte mbreslënës. I veshur me kostum popullor shqiptar, ai përshkoi rrugët e Parisit deri në ambientet e studioveve të regjistrimit. Mbështetur në numrat e serisë të disqeve dhe në të dhënat e paraqitura në botimin lyra, pohojmë se materiali i fundit i regjistruar nga grupi është Le të lutemi Zotit, lutje kishëtare, komiko, satirike, prej NH Mariotit Muko. Regjistrimi i këtij materiali është kryer në datën 18 gusht 1930, datë në të cilën mbyllet plotësisht kapitulli i regjistrimeve të grupit. Artistët u kthyen në Sarand rreth fundit të gushtit të vitit 1930. Pas këtyre, mbërriti sasia e madhe e disjeve, të cilat u sekuestruan dhe u shitën prej tregtarit Papa, duke bërë që asnjë pjesëtar i grupit të mos përfitonte shpërblim për punën e madhe të skalitur në qindra kopje disjesh. Neço Muko vijoi aktivitetin e vet në Sarand me organizime shfaqesh dhe krijime të reja në shqip, greqisht, italisht dhe frëngjisht. Në vitin 1930, në librin e titulluar Lyra, përfshiu me tekste gjithë krijimet e tij që u regjistruan në disje gramafoni. Konsideruar i humbur, vëllimi Lyra deri më sot nuk kishte bërë pjesë e bibliografive të punimeve kushtuar figurës së Nestor Mukos apo këngës i Mariote. Zbulimi dhe botimi anastatik i këtij libri është një kontribut i çmuar për njohjen dhe vlerësimin e veprës së Neço Mukos. Si botimi vetëm i tij, ky libër plotëson kuadrin e krijimeve që artisti la pas. Nga faqet e këtij libri marrin vargje të sakta të shkruara prej autorit, duke hequr mënjan, deformimet e ndryshme që kanë pësuar më tej tekstet e këngëve të trajtuara si popullore dhe të trashëguara në breza. Por urimi i shtatorës së Çerçisë Topullit në Gjirokastër në 18 mars 1934 është mbase dalja e fundit publike e Neço Mukos. Atë ditë të inaugurimit të monumentit të Odise Paskalit, Himarioti udhëtoi nga Saranda në Gjirokastër, ku interpretoi një vjersh që kishte shkruar në kujtim dhe respekt të figurës së heroit. Çerçisë Topullit, nuk je i vdekur. Emri yt për shqiptarin poron. E me zemër, nga hera të prekur, si një emër të shenjtë e shqiptar. Humbi trupi, po ti si e humbur, se ke rënë si trim për liri, dhe ato plumba që të kanë shëmbur, për ti qenë nder e lavdi. Ngrehu, shihe Shqiprin një herë, që lirin tani e gëzon, si e ke dashur ti e të tjerë, shihe sot si unë gjallë e si ronë. Më mënton të robër kaq vjetë, e me djem të shpërndar këtu atje, shihe tani të lirë për jetë, që në mba në kra të gjithë ne. Shihe shkabën tani dykrenore, në flamurin e kuq, o dëshmorë, që valon kryelartë gazmore për mbi vëndet të dheut hynorë. Lavdi, burave ti des shqiptare, që pa frikë u përpoqë në kaq vjetë, për atë dhe për lirin kombëtare, kujtimi tyre qoftë për jetë. Atë ditë në shesh umblodh gjithë Gjirokastra, një datë e përmalueshme që përkujtonte jo vetëm luftën e mashkullorës, por tashmë edhe ngritjen e shtatorës kushtuar Çerçisit dhe
si për të fundit herë, Neco la gjurmën e ti edhe në këtë ngjarje kombëtare. Viti 1932 solli një kthesë të madhe në jetën e artistit Himariot. Farangiti tuberkular filloi të shkatronte kodrat vokale të tij. Muko u kthye në Himar, ku kohë pas kohë e zëri. Krenaria e tij filloi të mëkej, derisa nuk mundi më të fliste. Në Sarand, ende sot tregohet një ndodhi, nga e cila mbar bregu mësoi për sëmundjen e Nestor Mukos. Një ditë vitit 1934, ai vendosi të largohej nga Saranda. Piu një kafe dhe në mënyrë demonstrative, theu filxhanin dhe gotën e ujit. Të shqetësuar të pranishpit e pyetën rreth veprimit të çuditshëm, dhe Muko u përgjigj se nuk donte që përmes gotës dhe filxhanit të tij dikush tjetër të infektohej nga sëmundja e kordave zanore. E ndërsa këto gojdhëna popullore janë ruajtur prej dekadash, një ndodhi tjetër e rrëfyer vite më vonë vjen nga nipi i tij, Pano Kokaveshi. Mes hares së këngës polifonike dhe interpretimit të grupit të Himarës në shtëpinë e familjes Bollano, hyri një fshatar lab, i cili ishte i njohur si lexues i fatit përmes dorës. Ky lab, pasi ju tregoi të pranishmëve për fatin e tyre, u shtang para të ardhmes që pa në dorën e Himariotit të shquar. Ndaj, nuk i ktheu përgjigje rreth asaj që kuptoi. Me insistimin e Necos, labi ju përgjigj duke i thënë: "Po më detyron të të them diçka që nuk dua të ta them. Ti, Neco, do të vdesësh në moshën tënde më të bukur." Rrëfehet këtë thënë ai. Dhe vërtet, Neco Muko ndroi jetë në 12 dhjetor 1934, afërsisht pas 2 muajsh të ditëlindjes së tij të 35. Gazeta Demokratia e Gjirokastrës, duke përcjell lajmin e hidhur, shkruante se që i vetmi që përhapin në Shqipëri plaka gramafoni me këngë Shqipe, për të qënë dhe tani, shumë nga këto këngë, të tia janë borë populore dhe këndohën në përdasmëra, a hengje e kafenera dhe nga djente vegjën që lozin e bredhin udhëvet. Mirë, Eskaristo, si një ju nga e njëja? Po, që përë e barbapolljene? O, lemë një sotë ota, se barbapollja u këtë të njës fare, në katastrepsi dhe mua i zikonë, është shumë a piloti më njeri. Pam ba një vesh të digjoni, vajta një natë se barbapollja, se në kafeni u zmi shkon të ora. Kropurita portën, zma panditë, mua një mania më kolitë. Pashë vilazin nga një vërimë, pakë dritë dhe unë gulla sinë, mora të lipon një qikë kurajo. Për da pa du portën që thua i folja, apë së të osu, barbakolja, apë atë mbilë ti thash njërë, po a i zikion dhe fjallë nërë. Në të rrisë që thua, katalava. Tha, shkatilako e kito fava. Dhe vërim atje që vënë vizinë. Dënja dhe unë dhe karfosa sinë. Dhe pasaj, aman mu pre fare gjaku, eshte dhe apoteti o sash plaku. Barbakolla ish kretik, ishte festa, u vupësha në varë të gjithë në tomë gënjesha. Një pot ja më zuri gjithë për minë, qoq më gërgalisë brënda të zinë. Një me rakladan kish babajani, Ku i bënë të këmishë vëtani. Tipëso mi hasiko ishte madama, ti rahat lukum dhe ndopjo prama. E të vëndë, të vëndë të. A, shtë so more të dhja, jo ma to panaja, se so mjo jo, se so ma to kriso. Mitroshi, dale, ku vëndë? Dale, orë bitë. O, nese do të pikemi në pezotro. Ky është Nestor Muko, jetë shkurtri që i dha përjetësi këngës polifonike dhe veprave kulturore të kohës që jetoi, guri çmuar në gjerdanin e artit dhe kulturës shqiptare, që mishëron dashurin për vendin dhe talentin e një gjeniu të vërtet. Punoi në kohë të vështira dhe në pamundësi për të bërë më shumë, por që ky fakt nuk e pengoi të ngrihet në panteonin e figurave brillante të kulturës sonë kombëtare.